Drejtuesi politik i qarkut të Vlorës për Partinë Demokratike, Bujar Leskaj, këtë të shtunë i është bashkuar protestës së organizuar nga banorët e Lumit të Vlorës për anullimin e punimeve të projektit të marrjes së ujit nga buronjat e Kuçit. Leskaj ishte i shoqëruar nga kandidatët për deputet për qarkun e Vlorës, Atird Hoxha, Selaudin Neloj, Alta Haluci, Mario Runa, Monika Oshafi, Artan Liçaj, Romario Meminaj, Ridvan Mersini, Edmond Fetau, nga kryetarët e Partisë Demokratike për Vlorën, Hysni Sharra, nga Partia Demokratike e Selenicës, zotin Leonard Rakipaj, dhe nga Partia Demokratike e Himarës, Thëllëza Kokaveshi. Leskaj thotë se ky është një projekt antikombëtar. Ai zotohet se si Parti Demokratike, si deputet e kandidat për deputet, e kemi qëndrimin të qartë dhe jemi krah banorëve të fshatrave të Lumit të Vlorës dhe Tragjasit. Anullimi i këtyre projekteve grabitqare antikombëtare, të cilat shkelin të drejtat themelore të njeriut, përbën emergjencë kombëtare dhe një zotim i fortë i Partisë Demokratike nesër në pushtet. Se Bujar Leskaj, deputeti i djathtë, po i krahinës së Labërisë, e ka ngrit 3 herë, 4 herë dhe 5 herë. Dhe sot e kemi midis nesh me gjithë shoqërinë tonë. Edhe i them një bravo të madhe që ka ngrit zërin e qytetarëve tanë. Ku deputeti Bujar Leska ndërtoi fjalimin më të bukur në mbrojtje tuaj, apo të vetes, apo të Luginës. Gjithashtu kanë përcjellë mesazhin e tyre në këtë protestë edhe kandidatët për deputet të Partisë Demokratike, Atird Hoxha dhe Mario Runa, të cilët shprehen se ky projekt, marrja e ujit përbën një akt të rëndë dashakeqës, antiqytetar, në dëm të interesit të të gjithë banorëve të kësaj krahine. Si edhe herë të tjera kur banorët kanë zhvilluar protestë sa i përket kësaj tentative të shëmtuar dhe kriminale do ta konsideroja për grabitjen e ujit të lumit Shushica, ne kemi qenë prezente dhe vazhdojmë të jemi sot edhe në këtë protestë të cilën e kanë organizuar banorët e fshatit Kuç. Do të jemi gjatë gjithë kohës në mbështetje të tyre, është një akt kriminal të cilin e pason edhe tentativa për të grabitur edhe ujin e vendburimit në Tragjas. Unë nuk e kuptoj pse qeveria në këtë aksion të saj, i cili nuk i shërben komunitetit dhe nuk është një investim i cili përmirëson furnizimin me ujë të pijshëm të këtyre banorëve, por është një tentativë për të devijuar ujin dhe për ta çuar te klientët e qeverisë në bregdet, në resortet e tyre dhe për të mbushur ujët e pishinave dhe nuk është një akt i cili ne mund ta tolerojmë dhe gjatë gjithë kohës do të jemi këtu prezent së bashku me përfaqësuesit e Partisë Demokratike dhe ne si kandidat të Partisë Demokratike për të protestuar dhe për të ngritur zërin fort ndaj kësaj padrejtësie që po zhvillohet në këtë zonë. Po, sot kemi ardhur në mbështetje për të mbrojtur lumin. Ky lum ju është dhënë nga Zoti, nuk është dhënë fare nga asnjë person tjetër, këta po e mbrojnë dhe këta nuk kanë asnjë lloj të drejte që t'ua marrin banorëve. Këtë gjë që ua ka dhënë Zoti, këtë burim njerëzor, që është e tyre dhe u takon atyre. Ne nuk do lejojmë këtë gjë që të ndodhi.